E, vallahi, dikush po knaqet këtë dyja, po rrehen, gra ka bo ball, thmin po të vetin aty se ka heq, gru në Beograd e ka që atje i punon, çka po vynë, knenaj rrenat, Po i pinë ujë, i ka gjetë budall, ku, ku, jo pasha zotin, kështu nuk sheh në botë. Mu mu kanë ly, shkujnë montojnë sene, kërk, bum, vum, në emën tem, gjujnë, veç cakin e kanë qysh me mshel, qysh me m'izolu, që aty edhe jam tyne. A pse montojnë ta për Thaqin e për mua, për Saminë, pare i parë që këqyne nalt pja vqes një montazh tyne me Saminë në Skenerajon, veç unë e Samia jena dalë, i kishin marrë, i kishin fut Radojçiqin aty, e çka me i thonë kësaj tash? Ja, pleqidentja, po cila pleqidente, po ju e keni montu vetë, edhe të kryeministrit, edhe të plecidentit, edhe krejt, montazhet i bëni ju, tani viktimizoheni. Me na lon faj neve, bajagi. O banu bashkë more edhe hiqni qafesh se pasha zotin ka marrë fund ai vend që e fiton edhe një mandat që ky njeri, ky s'o njeri hiq. Pasha zotin s'ka m'jo met mo me rrnu n'at vend veç duhet me kap çaklat me ik kah t'ju shohin sytë se ka m'jo ka m'jo shku dej nasht a besoni n'zot dej nasht ka m'ja qit hajna me dokumenta jan këta edhe Dosjet dej në tavan kanë për ta edhe i ka thirrë prokuroria edhe gjykata edhe nuk shkojnë. Nuk shkojnë se kanë bo pare të madhe. Krejt buxhetin jau kanë vjedhë, e kanë ru për zgjedhje tash, me i ble votat. Mu më falni shprehje zuzën ma kanë tesh, denonco ai, denonco kjo tash, denonco ai tjetri, një herë që kom hjek pej shkallët në atë kohë, henez në kohën e Jugosllavisë, e neq shkijet e anej e s'um kanë lo ven mi tuk, tash neq këta të betë e tyne, ka m'ja mojtë vlla. Kur s'e kisha besu unë që vjen një ditë, i hjekum shkijet pej Kosove, edhe nuk mundesh ti në Kosovë më rahatue pej tyne, pej të bijve tyne që kanë me hyp në pushtet edhe kanë me të njek këta me të burgos e kanë me të kqyrë me të likvidu. Këto s'e kom menu kurrë. N'dashe i besoni Zotit, n'dashe mos besoni, veç çka të flasin këta rrejnë. More e këqyrni ju realitetin a veç ja futni qashtu kot, e këqyrni për 5 vjet çka kanë bo, me energji elektrike, me gjithçka. Krejt zezat e Zotit i kanë bo, veç kanë vjedh. Plus ju kanë prish me Amerike, me Evropë, me krejt, e çka doni ju ma tepër o bas? Një njeri normal, që është normal, pasha besën nuk jav qet votën këtyne. Thash edhe njëherë, n'doshi PDK, n'doshi LDK, n'doshi AAK, veç këtyne mos jav qetni. Këta janë organizatë terroriste. Edhe pikë. Ajo presidentja e shtetit do veç kukull, noterja e e këtina është, e binit. Noterja Kurtoviqit, aja, çka ti thot ky aja bën, aja nuk përfaqëson unitet, aja përfaqëson katastrofë, aja është veç për përçarje, aja e ka përça, aja ka tradhtue shpinë e vet, LDK-në. Ku do me shku ma nej mo? Çfarë uniteti? Presidenti do të me kon me përfaqësu unitet, mi bashku popullin, jo mi përça. Aja i ka përça, bashkë me këto. Për këtë foto ka, u ko mirë mi denoncu dikush, mi kallzu Samis, mi denoncu edhe na se ty be qa s'na kanë bo, kur s'i kemi denoncu se s'u merrun me këti farë pilifunca, po këta po denoncojnë vlla, këta po i montojnë, po i qesin, edhe po denoncojnë, pasha besën, që që po e tham. Edhe që si havë, që mobilizohni mirë, e më bo bashkë ju tana partitë opozitare, e mi çue këta në shpi, pasha besën Kosova ka me marrë fund. S'ka me mujt. Ai njeri që ka gjakun e shqiptarit s'ka me mujt me jetu n'atë ven, veç bete shkaut. Natën e mirë.